Lor, më është do me të bëjnë pyetje tjetër. O, bëllë me pyetje, se si jam shkollë, o, mirë. Lem rahat me pyetje. Pash zotën si jam dyshim, sa bëjnë 2 plus 2? Zdi. Pash zotën. Zdi sa bëjnë. 2 plus 2, sa bëjnë. Zdi sa bëjnë. Qëqe, Lora, nxiri 2 dhe 2, bëjnë 5. 2 dhe 2, Lora, bëjnë 5. Jo, për atë pun bëjnë 7, ti më zunë atë ra. 2 dhe 2. 4 dhe 2 bëjnë 7. 4 dhe 2, 7. Pa logariti me më të mirë, ti një. 4 dhe 3, të jetë. 3 për 3. 7 për 7. Pritja po e milioni. Shtëkar dhe milioni. E, po hajtë që ka orke, hajtë i këto. Shtu jo që i këtë në punë. Rini urë, së dhja bojëm kësaj. I këtë e shumë matematika, a jemi. I këtë futua në një këmë. Po, i këtë e shumë. Gjithmonë minum s'kisha dalë. E, dy, edhe janë edhe dy tjera, që jem të fuqë që shtë, sa bojnë? 7. 7. Si 7, ore. Po, janë në mëraj mirë. Që këto janë 2 edhe këto 2? 4. 7, ma! Ja, ja, si janë ka? 5. Ma në mëroj, jo, 7 janë. Si për 5, dhe? 5, 5, edhe mirë, bojnë 5. O miri, gabimi e 7. Ja, 7, ja. 7 janë. Ja, pa mu, pa mu. Sa bojnë? 2, 3, 4. Shepra, sa bojnë? Sa bojnë 5, tashu? Si bojnë 5, ore, se s'më bëjnë logaritë. 2, 2 bojnë 5. Del logaritë, del logaritë. Dhe dy, sa bajnë? Sa e, sa bajnë që du? 16, më ka thunë. Sa bajnë dy? Tu 16. Ana Vlora, sa bëndë për dhe? Kërë t'i rrë rrëhatë. Po, ha, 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 Brem, orientoj shmirë. Një herë, prej këndë i. Hajt, e të të vëmë njërë. Dhe kujte, një herë, dy, edhe dy, pes. Pse? Po si dy dhe dy, pes, orbur, se nga që ditë. Shemra të të shpjegu. Dy, edhe dy, pes. Pes, pse bojnë pes? Edhe i mes gjash. Se një mërë. Ja, kujte, se një mërë. Doni, ne jemi me bolitë e saj. Jo, s'ke në hajtë që ke e tefte, Lora, i këtë e. Leja këtë e Lora. Hiko këtë. Hiko për apë këtë. Lora. O, mirë, duaj një 2-3 cigare. Shpiloj këtë. Po, mi keni pirë gjithë, a dhije. Po, njëtë. S'ke në dohanë, o, mirë, mëse jep kujtë dohanë. Po, njëtë. S'ka punu, o, kërkosh për që ditë. Mëse jep më o, kërkujtë dohanë. Mua me të keqen se ka punua. Shake, po, mëse jep kujtë dohanë. Mëse vrit me endë se Që bukën nga përta. Jam të paketat minja që të mësë më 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 mërëni. Ku jam? Dalë të qikë.